Botrori Katarit ka regjistruar një tjetër rezultat surpriz ku Gjermania është mposhtur nga Japonia, një ndeshje me dy fytyra ku në fraksionin e parë dominuan panzerat të cilët gjetën dhe golin me Gündogan, me sushori Manchester City të ekzekutoj në mënyrë perfekte një një mëdhjet metër duke i dhe në avantajin të tive, ku rruduk se kjo do të ishte një fitore e letë për skuadrën nga kontinenti europian, aziatikët morën frerët në dorë, zvencimet e bëra nga trajneri japonisë rezultuan më të mirë me se ato të flikë, të eksarë e nga stoli, Filimisht ishte Doan anko në minutën e 75 përfitoj nga një vendosje ju e mirë e mbrojtjes, goditi dhe në poshti Manuel Neuer, minutat e mëteshme teshme folën më tepër për skuadrën aziatike e cila përmbysi gjithë qka me Asanon, 28 vjeqari mori një top të bugur nga thelsia e mbrojtjes, në pozicion diagonal nga e të goditi sak duke në poshtur dhe njërë gardianin e Bayernit, aktualisht Japonia që ndronë në kryet të grupit e, ndërko Gjermania konfirmon dhe njërë tjetër dopsim për balkon pëtareve nga Azia.